Kryeministri Berisha ka votuar këtë paradite rreth orës 9:45 në qendrën e votimit në liceun artistik Jordan Misja në Tiranë. Kreu i qeverisë ashtu si gjithmonë shoqërohej nga bashkëshortja Liri Berisha. Pasi hodhi votën në kuti, Berisha foli për gazetarët, ku u bëri thirrje mbështetësve të PD-s që ta shndrojnë këtë ditë në festë dhe në ditë mirëkuptimi. Edhe bashkëshortja e kryeministrit Zonja Liri Berisha, duke folur për Vision Plus pas votimit, apeloi për një ditë të qetë. Do doja që të ishte një ditë e qetë, një ditë më shumë votues, sepse është shumë e rëndësishme fitoreja.